A ka dhe një doktor Viperos kush është drejtus i komitetit të ekspertëve? Keni apo s'keni një emër? Natyrisht që kam djeni, një pjesë e rëndësishme e përbërës ati komiteti janë kolegët e mi, me cilit shkëmbejmë opinione apo mendime zodit, po natyrisht nuk më takon mua, nuk kam asiloj tagri të vënë në diskutim asë përbërën e komitetit, asë mendimin e tyre, ja, doktor, dhe doktor, nuk ishte kjo pyetja. Doktor, nuk ishte kjo pyetja. Nuk dua të ngatrojmë këtë pjesë, pyetja është mjaft konkrete. Keni diskutim dhe keni korrespondencë dhe takime me këtë komitet. Kush është drejtuesi i komitetit? Emrin? Po, nuk më takon mua të them të tjerë. Po, nuk është sekret shtetror, doktor. Tani sekret shtetror ishin spitalet për COVID-19 sipas kryeministrit, që nuk doli që nuk ekzistojnë. Po tani të pretendosh se është nga njëra anë, doktor, ta mbaroj. Dilni dhe thoni se kemi kontakte, diskutoj me komitetin e ekspertëve. Nga ana tjetër nuk thoni emrin se kush është drejtori i këtij komiteti. Ora, kush e drejton? Ka një emër? Se sekret shtetror kjo nuk është. Ju thash që disa antarë të ati komiteti janë dhe kolegët e mi me të cilët shkëmbej mendime çdo ditë. Kështu ju thash më duket. Po, pa tjetër, po. Kush është drejtori i këtij komiteti? Doktor, lutem. A ka një emër, doktor? Do t'ju lutem të mos më vini mua në të tilla, ose të mos më bëni mua të tilla pyetje, sepse nuk është atribut për një komitet. Jo, unë po ju pyes për një komitet që ju diskutoni dhe takoni. Tani të më thuar se është sekret shtetror emri i drejtuesit të komitetit teknik për pandeminë. Më duket të jemi sinqert, më duket absurd. Do të lutesha nuk ka komitet. Diskutonin bashkë në aspektin teknik. Do të lutesha domoshta. Të mirë kuptoj, nuk ka drejtor domoshta. Nuk ka një drejtues komitet teknik, nuk ka një emër. Nëse një media vendos të drejtohet, që ka. Nëse një media vendos të drejtohet zyrtarisht drejtuesit teknik, drejtuesit të komitetit teknik, ne nuk mund gjejmë emër se kush është ky drejtues. Ka një komitet teknik, ka një komitet ekspertësh që mund t'i drejtoheni. Emri drejtuesi kush është, doktor? Ju komunikoni vazhdimisht. Pse duhet të kam ngulim dhe mos në emra? Ka institucion, komiteti teknikëve, komiteti ekspertëve, është institucion. Çfarë si ka emri? Më vjen shumë keq dhe pse duhet ta fillojmë? Unë ju vlerësoj jashtë mase, por që, domethënë, pra aq vite sa bëj këtë zanat, dua të jem këngulës deri në fund. Nuk mund ta konsideroj serioze që mjek dhe emrat njohur të mjekësisë dalin pafundësisht dhe flasin për komitet teknik të ekspertëve. Dhe kur i pyet kush është drejtuesi teknik, më thoni është sekret shtetror. Tani më fal për këtë konsiderat. Tani kjo ose nuk ka komitet dhe nuk ka drejtues, ose është tani të thuash gazetarëve që është sekret drejtuesi teknik, kjo nuk ndodh kundër botë. Presidenti Shqipërave del me drejtuesin teknik në ekran në konferencë shqipe çdo natë, doktor Pipero. Unë besoj që disa nga ata dhe juve i keni parë çdo ditë duke dhënë buletinin e Ministrisë së Sisë. Pra po ju them. Ora, kush është drejtuesi? A ka një emër drejtuesi? Zyrtarisht drejtuesi. Doktor, drejtuesi kush është? Ju kënifni për drejtues te komiteti teknik. Të lutem, unë njoh institucionin. Po institucioni nuk është tulla dhe llaç, doktor, ka emër. Janë njerëz. Sim, po pse do ta fillonim këtë bisedë që është shumë herë më e rëndësishme se sa një emër, doktor, institucioni dhe problemi për cilin më keni ftuar apo jo? Pa diskutim, por përdesë është intervista e parë që u bëm bashkë me rast pandemie, sigurisht që unë pretendoj të bëj pyetje shtetëruese. Gjëja pa qartë për mua deri në këtë moment ishte drejtuesi i komitetit teknik. Nuk ma thoni dakord.